Arde. Doli që tha që unë përdor motrën, të përdorja motrën unë s'desha këtu në televizion. Jo, unë kam ardhur të sjell traditat edhe gjërat të ashtu. Kurse dhuna që thua ti psikologjike, je ti që po e bën me çunat, tu si që intrigove gritin a di që të na u çuan neve në këmbë këtu. Gridi, janë tjerë psikologikisht lutem, Ardi, nga unë. Ardi, të lutem, përqëndrohu jo, të mos të përdor mos të gridi, janë tjerë psikologikisht i dhunuar nga unë. Atëherë ty, nëse po do ti që të hidhet ajo vajza në pallati. Nëse kam kuptuar metodën tënde mjaft të dështuar për të përdorur të tjerë. Ndërrisht e familje tjetër, kjo është. Ardi, Ardi, të lutem, Zhako, Ardi. Më vjen keq Ardi të zgjilove. Zhako të zgjilova vetëm unë, por edhe djemtë të tjerë se ti nuk po më përdor vetëm mua. Fatkeqësisht po përdjer edhe shokët e tu. Kështu që Ardi, mes gjithçka ajo që Zhako tha, të lutem, gjëja e fundit që doja të përqendroheshim tani, duke qenë se e shtëruam javën e shkuar, është diskutimi që ti je duke përdorur motrën tënde në këtë program. Po çfarë, pse e thot prapa? Diçka tjetër, diçka tjetër nga gjitha ato që Zhaku tha. A ke një përgjigje për Zhakun? Unë jam për barazinë gjinore këtu. Nëse kjo nuk e kupton se çfarë im, Jacqueline Alekafari. Duhet të përkoj ajo që thua me ato që sillesh, që ne të besojmë. Është ndrysh kur ti sillesh ndryshe dhe deklaron ndryshe, vjen shumë keq, unë s'to besoj dot. Për mua ka rëndësi faktet, si shtot Ketrina, po, i thotë Johnny. Po fakti ato që u prek. Ti thot, dua fakte. Edhe unë që të besoj ty, më duhen fakte dhe e kam shumë të nxorra fakte, ti u prek Ardi. Unë e provokova Blendonin për të parë nëse Blendoni, nëse pas nesër me Rebekën do jeti vërtet, kur Blendoni në fakt nuk ka thënë asnjëherë që mua pëlqen Rebeka, po ka thënë mua pëlqen Ketrina. Kështu që se kuptoj pse ti po e vë në plov. Po e vë në plov. Merr përgjegjësi ta i ti thoj gjëra ti Marku. Ti të tjerë që pëlqejn Rebekën dhe njëri nga këta nuk është Blendoni. Ti shikoj gjestin aty si u kthe mos. Ne fakti që ti e vendos Blendoni në një situatë shumë të sikletshme dhe shumë të vështirë, mendoj që tregon më shumë për ty sesa për Blendonin. Po faleminderit Xhaku që e nisë këtë për mua. Blendon, më thuaj pak si ka qenë java e shkuar për ty. Çfarë komente ke marr, reagimet nga familjarët, nga publiku? Për ç'a? Atë që Ardi tregoi në studio, për ngacmimin seksual të presupozuar. Po ata dinë që unë jam një ideal ashtu si çysh unë nga akuzu kë. Edhe unë jam i pa shumë vetën, unë si isha atëherë atë javën e kaluar, jam edhe ta si njëti person, i një tjetin version e jap. Unë së mba përshtypje isha folë kë me konkurentin tjetër, që më ndohet të më qesin poshtë. Unë jam Blendoni, këtu dhe t'jem, shpresoj që dali i përputhën nga këtu. Faleminderit shumë, që me thonë. Ardi, a ke një... a ke t'i qka për t'i së Blendoni? Së pari duat të më thuash, pas diskutimeve që përbëjmë në studio, pas materialit që pam të kamerëve të sigurisë, është një pakujdesi apo një ngacmim seksual? Varet, unë akoma jam atë mendimin tim. Po s'pash provat dhe fakte, se unë ju ktheva serios. Kjo pra është provat dhe fakte, Ardi, provat dhe fakte, doli. Doli. Është pa kujdesia për ngacmim seksual. Ka qenë pa kujdesia e Blendonit. Ka qenë pa kujdesi. Po. Po ndoshta duhet i kërkosh ndjes personi tjetër që i akuzove si ngacmues seksual. Ndoshta duhet jetë edhe Johnny, aleati, jo ti fsheu, që ti kërkoj ndjes. Ardi ka diferencë shumë të madhe, prekje nga pakujdesia dhe prekje për ngacmim seksual. Prekja ka ndodhur, edhe unë ta prek pagashin e Zhakun tek gjoksi edhe tek vistat. Kuptoj ti gjestin aty, si ta kuptoj unë tani? Si ta kuptoj? Unë isha duke folur me dikë tjetër, duke qesh me dikë tjetër. Të marr vesh. Tani u ktheva prapë te ai edhe kjo është shumë. Bab, a mundet të të japim? Jo, Ardi, më fal vetëm pak Arion. Ardi, duke qenë se e shikoj që me ty mund ta vazhdojmë pafundësisht këtë histori, ne këtë material filmik e kemi konsultuar edhe me ekspertin gjuhës së trupit dhe përfundimi ka qenë, është një shaka mes shokësh, është një pakujdesi më shumë se sa një ngacmim seksual. Okay, tani nëse ti ke nevojë për konfirmime të mëtejshme dhe nëse ti ndihesh kaq i cënuar nga ngacmimi seksual, atëherë mbase duhet të shkosh jashtë studiot, i drejtohesh organeve kompetente për një ngacmim seksual që të ka ndodhur. Sepse ne për sa mund të bënim dhe më besoj që ka qenë një kalvar i gjatë, lejesh dhe peripecish për të nxjerrë këtë material filmik në televizion.
kjo lehtësia me të cilën akuzohen të tjerët nuk është okay. Ti nuk mund të marrësh përsi për të akuzosh dikë tjetër dhe pastaj në fund kur vendosesh para faktit dhe para provave të thuash unë nuk e di, unë nuk e kam të qartë. Tani kur e akuzon tjetrin, duhet ta kesh shumë të qartë dhe duhet të kesh në DNA kështu fantastike 100%, sepse kur vendosesh para organeve kompetente, gjithashtu shpifja është vepër penale dhe kur shkon ti bësh gropën tjetrit, në këtë rast e thon popullor që bie vetë brenda gropës. Kështu që nuk ka në raste të tilla, unë nuk e di, unë jam i qartë. Duhet ta di shumë mirë kur e akuzon tjetrin, për çka e akuzon tjetrin. Nuk mund të thuash unë duhet ta shoh për ta ditur, po se kam të qartë, po më duket sikur e bëri për gallat, po e bëri apo se bëri për gallat, se edhe blendoni me ndonjë. Po ku e blendoni pra? S'kam qenë jashtë ndonjë. Se njëna jashtë. Ku e di unë si bën këtë gjë sa më shoh. Unë di çfarë mund të insinuoj tani, ndoshta ty të pëlqen blendoni dhe sa jon gjithë të historisë, s'di si t'ia thuash blendonit që e pëlqen. Pa, zërë kokën. Jo, nuk e nëzura unë fare kokën. Kjo histori e nuk shumë në gjohet. Ti Ardi, ke një pëlqim për Blendonin, dhe me sa duket nuk disi t'ja shprehësh, dhe gjithë e këto mënyrë për të akuzuar Blendonin, sikur kemi qënë të vegjë që na pëlqen të dikush, dhe nuk dinim si t'ja thonim, dhe gjeni mënyra alternative, sëpse askush nuk na ka mësuar si t'ja shprehëm dashurin. Mund tjetë edhe këshu. Zaku, të lutem, unë mendoj që është e pa nevojshme dhe shumë e tepërt në këtë moment që të hedhim teori konspirative rreth pse ka ndodhur dhe si ka ndodhur kjo. Për te asaj që ti Ardi vetë ka thënë në studio javën e kaluar që pres nga ty ti jesh i vendosur. Pra nëse ti e gjykon sot që ai nuk ka qenë një ngacmim seksual, po ka qenë një pakujdesi e Blendonit, është njerëzore nga ana jote dhe të nderon ty ti thuash Blendon të kërkoj ndjes, sepse kam denigruar publikisht imazhin tënd për diçka që ti nuk e ke bërë. Kaq. Ndërkohë që ti mendon dhe reflekton, ke shumë pak kohë, Arioni do marrë fjalën, pastaj shumë shkurtimisht dhe këtë diskutim nuk e zgjasim. Unë mendoj se ne pa dashje, Arditi ju fut një rrugë që edhe vetë ai, siç e thanë, në një fjali nuk po e dinte ku po e çonte. Çdo thotë, në një moment mund të ketë menduar se ka qenë shaka, po nga ana tjetër ishte i trilluar, nuk e kuptonte, mund mos të ishte shaka. Dhe mendoj se e ka sjellë si argument më shumë për të kuptuar dhe ai vetë. Dhe ndoshta, në kokën e tij, duke parë këto imazhe, mund të jepte një përgjigje. Unë mendoj që kjo ishte thjesht një shaka që nuk ishte bërë kur Arditit. Dhe me të drejtë Zotit, dhe ai mund të jetë ndjer i panikosur. Nuk di, thot ai, si të reagoj. Nuk di, a ishte ngacmim apo ishte shaka, se ndoshta se kam përjetuar kur këtë fenomen, apo nuk e kam përjetuar kur një gest të tillë. Mendoj që mund të thuash, për mendimin tim, pastaj ti thuaj çfarë të duash. Nuk isha gjendur kur në një situatë të tillë, nuk di ta të reagoja mirë. Nëse është shaka të tilla me mua mos i bë. Edhe për mendimin tim mbyllet shumë më thjesht. Ardi, të pyes, a ke pasur historinë të shkuarën tënde që mund të lidhen me djemë të tjerë që mbase kanë pasur interes tek ty ose kanë tentuar të kenë diçka me ty, të kanë thënë një fjalë më shumë dhe ti mbase të shoqëron si një lloj traume dhe ruhesh shumë nga kontakti me djemë të tjerë? Jo. Jo. Okej, Aldo? Atëre Ardi, po të ishte aq abuzuar sa që i ndjen dhe vetën, nuk do qeshte i herë.